Forma e festive e dhjetorit kompletohet vetëm me zbukurimin e shtëpisë me bredh dhe drita dekorative. E kur të gjitha dekorimet i gjeni në një vend, atëherë zgjedhja është më e lehtë. Të dashur shikues të kanalit Vjet, jemi në periudhën më të këndshme të vitit, pra në periudhën e festave të fundvitit, kur gjithë secili ka dëshirë ta dekorojë shtëpinë e vet në mënyrën më të mirë të mundshme. Por nëse ju akoma nuk e keni dekoruar shtëpinë dhe jeni duke mënduar ku t'i gjeni dekoret më të mira të mundshme, atëherë unë jam këtu për t'ju propozuar juve disa nga dekoret më të veçanta në shtëpinë e madhe Anea. Shumë llojshmëria e dritave të bëjnë të futesh në një botë tjetër në momentin që hyn brenda. Tupat zbukurues janë një nga detajet që kompletojnë më së miri ambientin festiv e modelet më të reja i gjeni tek bijuteria Anea. Këndi i dhuratave s'ka sësi të mungoj. E për këtë dekor që është simbol i festave, Anea ka sjellur modelet më të veçanta. E sigurisht pjesa kryesore është bredhi. Tek Anea mund të gjeni bredhe të llojeve dhe masive të ndryshme, duke filluar nga metë vegjëlit e deri tek bredhi i madh, të cilin e shohim edhe në sheshin e kryeqytetit, ku përveç bredhit tash e sa vite Anea përkujdeset për komplet dekorimin e tij. Nëse akoma nuk e keni dekoruar shtëpinë apo ambientin tuaj, tashmë dini adresën e saktë tek bijuteria Anea.